E Qerem Çapej, Kolosi i Shqipes, jeta shkencore në 6 vëllime, nga Leonard Feisi. Emri i tij vazhdon të mbetet si një mur i lartë dhe i pakapërcyeshëm, ndërsa vepra e tij e shkruar edhe më e lartë se kaq. Në të gjitha rastet, kur duhet folur për gjuhën shqipe, referenca e parë merret prej punimeve të tij shkencore, referenca e fundit gjithashtu. E Qerem Çapej u lind në Eskisehir të Turqisë sotme, në 6 gusht të vitit 1908. Dhe u nda nga jeta në Rom më 13 gusht 1980, në një mënyrë profetike, a rastësore apo e kalkuluar nga forcat e pakonceptueshme që ne e quajmë Perëndi. Mund të themi se ishte muaj i gusht, ai që i dha jetën dhe ja mori 72 vite më pas. Gjuha shqipe mund të kishte nevojë ende për të, por ndoshta ai dha gjithçka kishte pikërisht për gjuhën shqipe. Jetëshkrimi. Në jetëshkrimin e tij të zakonshëm, e të kudo gjendur, thuhet se mësimet e para i mori në Gjirokastër. Për të vazhduar studimet u dërgua në Austri në qytetin universitar me emrin Graz. Dhe atje shkëlqeu, ndoqë që mësimet e Paul Kretschmerit, Karl Pacit, Nikolaj Trubetskojit dhe Norbert Joklit. Madje në ndritimin e Joklit, Çapej filloi të kishte interes të madh në zhvillimin historik të gjuhës shqipe. Në vitin 1933, ai dorëzoi disertacionin e doktoraturës mbi Italo-Albanishe Shtutjen, studimi italo-shqiptare. Dhe ky ishte fillimi. Pas kthimit të tij në Shqipëri, ai do të punonte edhe si mësues në shkollat e mesme dhe si pedagog i fonetikës historike. Por në vitin 1972, u bë antar themelues i Akademisë së Shkencave. Botimi. Edhe pse jo me një formim akademik në gjuhësi, e ndjeja të domosdoshme që përveç një serie veprash që kisha në bibliotek, ku fjalori i gjuhës shqipe dhe ai i drejtshkrimit ndodheshin aty prej vitesh, isha interesuar të kisha si pjesë të saj dhe veprën e plotë e Qerem Çapejit. Dhe mendoj se këtë duhet ta ketë çdo shqiptar ose të paktën çdo njerëz që kërkon të flasë dhe të shkruajë shqip. Kur më erdhi vepra e plot, studime gjuhësore e Qerem Çapejit, veç gëzimit që pata sepse në bibliotekën familjare po vendosja një kurs themeli, ndjeva dhe një trishtim të lehtë, e disi të habitshëm tek e fundit. Dhe jo sepse u surprizova, mund të them vetëm se zhgënjimi ishte thelluar nga që botimi në fjalë ishte realizuar nga rilindja e Kosovës dhe jo nga një infrashëri në Tiranë. Dhe kjo nuk është se kishte ndonjë rëndësi të madhe, pasi tek e fundit librat flisnin shqip dhe ishin botuar nga shqiptarët. Por thjesht antenat nuk më kapnin përgjigjen e një pyetje të cilën e kisha vazhdimisht në kokë. Tirana, që kishte botuar me kapak kartoni special veprat e shokut Enver, të shokut Hysni, të shokut Mehmet, madje dhe ato të shokut Gogonushi, e që kishte porositur të botoheshin në Kin me letër e kapak special vëllimit e parë të librit Yjet Pashuar, kishte lënë pas dore një nga veprat më të mëdha e cila ka vlerë për këtë komb, pas historia e Shqipërisë, atë të E Qerem Çapejit, studime gjuhësore. E megjithëse Tirana ishte fort e zënë me botimin e veprave të plota të udhëheqjes politike dhe përkthimin e tyre në frëngjishte sa më tej kontinentit, këtë vakum e plotësoi me shumë kujdes Prishtina, duke dhënë edhe një leksion njëkohësisht. Ato çaste, tek shletoja nxitueshëm. A thua se Kolana me 6 vëllime do të ktheja ande nga kishte ardhur, dhe pa u menduar thellësisht, e para gjë që më shkoi në mendi ishte arsyetimi. Dega e albanologjisë në Prishtinë e kishte më të vlerësuar punën e studiuesi Çapej për çështjen e shqipes. Do me thëmë kur them e kishte më të vlerësuar, nuk kam parasysh se po bëtoj për erë të parë në Prishtinë. Thjesht Prishtina kishte ndërmarrë një nismë për ta pasur të gjithë veprën e tij në të njëjtën kolan më të organizuar dhe me një kopertin luksi, që të linte pa mend dhe që u kalonte librave të shokut Enver, Hysni, Mehmet, Gogonushit dhe të tjerë. Ndërsa Instituti i Gjuhësisë në Tiranë, ç'është e vërteta, do ta merrte shumë vite më vonë këtë nismë dhe gjithsesi, nuk do të arrinte që teknikisht të kishte një botim aq solid se ai që kishte ardhur nga Kosova, botuar që më 1986. Përmbajtja. Studimet gjuhësore kanë 6 vëllime. Dytë parat përmbajnë studimet etimologjike në fushën e shqipes të kryera gjatë 40 vjetëve të punës intensive të profesor Çapejit. Vëllimi i tretë ngërthen hyrje në historinë e gjuhës shqipe, parashtesat dhe prapashtesat dhe shumësinë e singularizuar në gjuhën shqipe. Vëllimi i katërt përfshin gjithçka që shkrua nga Çapej mbi historinë e brendshme dhe të jashtme të gjuhës sonë. Vëllimi i pestë rezervohet vëzhgimeve dhe studimeve të kryera prej Çapejit mbi buzukun dhe gjuhën e tij, ndërsa i gjashti përmbledh shkrimet e Çapejit mbi folklorin, letërsinë, biseda për gjuhën shqipe, fjalë kujtimi për Aleksandër Xhuvanin, Maksimilian Lambertsin, për Norbert Joklin, Angelo Leotin, diskutime rreth kumtesave të kolegëve të tij në kongrese e bashkëtubime të tjera për problemet e gjuhësisë ballkanike, të albanologjisë dhe të onomastikës. Fjalori enciklopedik 1985. Çapej u njoh si autoritet shkencor edhe në rrafshin ndërkombëtar. 5 vjet pas vdekjes së tij, Akademia Jonë e Shkencave arriti të botojë fjalorin enciklopedik shqiptar. Paqja me gërmën Q nis me emrin Çapej e Qerem, dhe më poshtë vijon me vlerësimin që po u transmetojmë në mënyrë të shkurtuar. E Qerem Çapej, figurë shquar e shkencës, e arsimit dhe kulturës shqiptare, antar i Akademisë së Shkencave dhe i presidiumit të saj.
mësues i popullit. Veprimtaria e tij shkencore u shtjellua kryesisht në gjuhësi, por ushtria edhe jashtë saj, sidomos në folklor, etnografi, histori të letërsisë. Fusha themelore e tij ka qenë historia e gjuhës e vështruar në aspektet dhe problemet më të ndryshme të saj. Vendin qendror e zën studimet etimologjike dhe leksikologjike historike, por mjaft pesh kanë edhe fonetike e gramatike historike e shqipes. Historia e përgjithshme e shqipes me problemet e prearit të saj, të marrëdhënieve me gjuhët motra indo-europiane, me gjuhët ballkanike e me gjuhët e tjera, po ashtu edhe gjuha e autorëve të vjetër dhe botimi filologjik i veprave të tyre. Ndihmesa më rëndësishme ka dhënë Qerem Çapej edhe për dialektologjinë osmanistikën, si edhe për kodifikimin e gjuhës letrare. E Qerem Çapej argumentoi në mënyrë bindëse për ardhin ilire të gjuhës shqipe dhe të popullit shqiptar, autoktoninë e këtij në trevat ku banon sot, vuri në dukje rolin dhënës të shqipes ndaj gjuhëve me të cilat ra në kontakt dhe unitetin e kulturës materiale dhe shpirtërore shqiptare.